Përfaqësuesja e Maqedonisë në futsal ka mbyllur me sukses turneun para kualifikues për botrorin, duke përfunduar si e para në grupin C, pasi mbrëm për kreun e tabeles fitoi duelin ndaj Shqipërisë me rezultat 3-2. Maqedonia avansoi e para me Ziberin që nga sekonda e 14, ndërsa Shqipëria përmbysi për momentin rezultatin në 2-1 me Recepajn dhe Kacan. Në përfundimin e pjesës së parë me karton të kuqë përjashtua nga loja Erkan Seferin nga rallat e Maqedonisë për shkak të një starti që bëri ndaj alimit. Në pjesën e dytë përfaqësuesja e vendit u rikthye duke bërë përmbysjen në rezultat me Ziberin dhe Ismailin që vullosën fitoren në 3-2. Kështu Maqedonia e mbylli turneun para kualifikues në vendin e parë të grupit C me 9 pikë të tubuara me 3 fitore në 3 ndeshje të zhvilluara, pasi më herët triumfoi edhe përballë Greqisë dhe San Marinos. Maqedonia në eliminatorët e botërorit është vendosur në grupin e dytë së bashku me Kosovën, Ukrainën dhe Slovenin, ndërkohë Shqipëria është përfshirë në grupin e 5, ku kualifikim për në fazën elite të botërorit të futsalit do të kërkoj kundër përfaqësueseve si Kazakistani, Rumania dhe Holanda. Faza eliminatore këti botërorit do të zhvillohet nga 22 deri më 27 tetor të këti viti.